Ka pas komente të lloje të ndryshme, shamje të ndryshme, edhe mund pengon, pse nuk dalin me Instagram ose me Facebook me personalitet real të të shajnë, ose të të fyen, të të ofendojnë, po dhe të thot hapin fake akont edhe e shryn atë mlef. Ka pas asi komente kur më kanë shah, dhe të thot familja, dhe thot të kanë shah familjen pse të ka rrit, ose pse të ka bo, ose kështo, por ja që nuk i marrë afër zemrës se të isha ashtu, dhe thot nuk isha marrë as me muzikë, as nuk isha dalë para televizioneve, por ja që këto ndodhin për se cilin njeri, sepse gjeloza e njerës lika me pas gjdo herë, por në fund të fundit, ata nuk janë mirë me vete për dhe sa e nxerin atë vrerë, kështu që ne veç nuk duhet të ndalemi. Por edhe nga ana e fytyrave publike më kanë shkru, por kjo është që të thotë mirë është me muzikë, jesh një person publik edhe është ai qefi ta ke më afër. Nga kush je befasuar më shumë ti e tani du emra? Jo, emra nuk po ceki, se mos pjo rritët mendja, ma ndi atyve që po ceki, kështu që e din ata kush janë. Po mirë, kategoria? Nga sfera muzikës, nga sporti? Edhe njerët sportit, edhe njerët nga sfera muzikës, pëse se artiste e re, mos kështu, mos ashtu, ka pas... E ka provu fatin, e? E ka provu fatin, por vazhdojnë shrujnë. Dhurat, nuk e më haj që nuk shrujnë, vazhdojnë shrujnë shumë, por... E familja zheja më e qmuar që në ka falë zote, edhe jemi të bekum që i kemi. Jam e bekume, edhe jam falenderu se ndaj familjes time, sepse ka qenë përkraja më e madhe imja, qoftë psiqike, morale, për muzikë, për fashion designer, kështu që pata nuk mund isha këtu që jam, sepse edhe ne, dhe të thëtë, kemi pas ato dopsi tona, ato lodhje tona psiqike përshka këtë udhtimeve, të shpeshta edhe gjdo herë më ka thonë, ti mundesh mja dalë, mos u dërzo, ose kështu që lumre që i kemi. E pa dyshim, ndoshta janë edhe këto fjalët e mira, apo këta zërat, po themi që janë zërat motivus, që janë ofër personave që të ndimojnë me vazhdu tutje. Tani, edhe muzikën, edhe karjerën fashion designer, e që qenë ka së fundmi, sa për duket e fështirë t'i bësh të dyat një kosisht. Duhe marë parasysh që jemi në prag të verës, edhe në pragun e verës zakonisht lullzojnë, si dasmat, si femnat me fustanat e tyne në për evente, e ndryshme e kështë me radhë. Gjdo pun që ti e dënë, e arrinë me shumë sukses, edhe krahas obligimeve, edhe lodhjes nuk e ndinë ato, pse se e punon me shumë qefë. Kështu që edhe unë i kom ndërlidhë mirë këtë dyja, tash jemi në prag të verës, jemi në prag të gëzimeve familjare, edhe po ka interesime nga femrat tona, nga gratë tona, edhe po ka idejat nga ato, i kam edhe afer vetës disa punëtore që më ndihmojnë, do të thëtë që bashkëpunojnë njëra me tjetër në shkrim idejat tona, bashka po e bëjmë këtë, apo e bëjmë këtë,